Her Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun Xhellashanu, për shëndetjet tona e dërgojmë pejgamberit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij gjatë ditën e gjykimit. Të ndërmë xhamati vllazë dhe motra, lutim Allahun Xhellashanu, namazën e acis, duat tona, lutjet tona, Allah inshallah kabul dhe makbul të bëj. Ashtu si që dhe ju kemi njëftuar më herët, sonte, jemi mbledhur këtu me gjithë këta hoxhallar, muezzina, të qytetit Prizrenit, edhe stafi i administratës së KBI-së, Këshillit Bashkisë Islame në Prizren, për të përkujtuar një krijesë që me të vërtetë bëri ndryshim të madh në historinë e njerëzimit. Një krijesë sadopak njerëzit që nga pas vdekja e tij deri në ditët e sotshme, janë munduar të thurin vargjët e ndryshme rrëth ti, janë munduar të shkrujnë libra të ndryshme rrëth jetës e ti, dhe printarisë e ti. Madje ka libra edhe në detajet më të rëndësishme dhe më të vogle, më të imta të jetës e ti, mirë po sërish nuk përfundojnë dhe nuk mbarojnë tër atë muhabete që mund t'ja bëjmë kësaj krijese, ajo është Resulullahi Muhammedi a.s. Prandaj, mirë se keni ardhur gjithë në këtë program fetar dhe lutim Allahun Xhelalushan që bashkërisht me gjithë këta hoxhallar të kalojmë sonte çaste të mira duke lexuar Kur'an, duke dëgjuar nga dersi i hoxhallarëve tanë, nga ligjërat e tyre, duke lexuar pjesë nga Mevludi e Ilahi dhe në fund padyshim që edhe duaja e ka vendin e tij. Prandaj, para së gjithësh në fillim këtë mezhlis tonin këtë program fetar të mevludit për kujtim pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e hapim me leximin disa ajete nga Kurani Familjar të cilat do të na lexojë Hafizi Daud Efendilezi, imam në xhamin e Emin Pashës. Përshëndetje. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. رحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ومن الذين أنعم الله عليهم
حسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله هو وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. كفن بفتيتنا الله جل شانه بفتيت وعيت تسلت براي من قرآن فمدارت por dhe lezohen nga zemra, bëjnë të rënqetin, trupin, veç anë ti kur të kuptohet, edhe manaja kuptimi këtyre ajeteve, me zvërtet, ne të kuptim që pejgamberi a.s. ishte i madhë për cilin ka dëshmuar dhe Allah xhaleshanuhu në këtë ajete cilë të lezohi Hafez Daud Efendilizi dhe njëherë të falenderoj për lezimin që bëri. Të ndrur gjematlin vazhdim e ftojmë kryetar një këshilë bërësi sa më në të përzanë magjisë e besimi Fëndi Berisha për një fjallë për të shëndesit e këti me shlisi të kësaj nate. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderimet janë për Allahun, salavatët për shpirtin e pejgamberit a.s. për të cilin, apo i cili u bëhë sebebë që na sot këtë formë në gjamin që ndrore në prezem më mbjet më të bu për me kujtu, e rikujtu edhe kuptu e tha maherët edhe Bola Farukë, sekretari që me disa fjalë që do të na fletë profesorin Aser, Bojan Aser na e dim që nuk do të kuptojmë por do të na hapë një vizion do të në hapë një mendim për ta kuptu, ndoshta për dikë mundet për qenë edhe kënatë sebep për me fillu me lezu rrëth jetës së më të madhit të pejgamberve, më të madhit të njerëzimit, më të dashurit të pejgamberit, të përëndis, të dashur vezër, të ndëruara modrë. Sot jemi mbledhur këtu për me kujtu këtë ditë të veçantë të Rabiul Awelit, natën e lindjes e pejgamberit a.s. Andaj, në emër të bashkisë islame të Prizrenit, në emër të gjithë punëtorëve që ka, edhe njëherë, ju falenderojmë shumë të gjithë ju qytetarë të komunës e Prizrenit, për mbështetjen, prekrahjen e parazerë në vazhdimësi që e vëni e që ne dalim para juve me këto programe dhe të ngjashme për t'ja u kthy borxhin e manetin që na jepni. Me vludi
Değerli kardeşlerim, iki sözde Türkçe konuşmaya çalışacağım. Burada Rizal Merkez Camimizde Mevlid-i Şerifi Peygamberimizin yıl dönüm doğumunu kutlamaya, anlamaya, anlatmaya toplanmış bulunmaktayız. Prizren İslam Birliği Kurulu olarak bu programları artık geleneksel hale dönüştürdük ve her yıl bu günde, mübarek günde, gecede Peygamberimizi Kur'an-ı Kerim tilavetiyle, salavat-ı şerifiyle, mevlid-i şerifiyle anmaya, anlatmaya çalışıyoruz. Tenderu Arnezer, Mevludi, përcilin do të flet profesori Nasser, e përcilin jemi të bune e këtu, është aji cili neve që 600 vite në ka bartë në këto ditë dhe në këto moment. Mevludi, jo vetëm si poezi, por si tërsi, apo e shikni çfarë kënaqësie, çfarë emocioni në dhalë lecimi i Kur'anit që fillon ceremonia e Mevludit. Këtë kënaqësi ndoshta shumica prej neve, mund të thonë krejt na këtu, nuk e kena përjetuar ndoshta me, s'po them me vite, po ndoshta me javë. Ja që bëhet se vetë Mevludi, organizohet një organizim i tillë, lexohet një Kur'an kaq i fuqishëm dhe neve na prek në zemër. Neve na ban me undi rob të Zotit. Na ban me undi emocionues ndaj krijimtarisë së Zotit, ndaj këtyre fjalëve të Zotit. Hiç pa e kuptu, të gjithë ne u e emocionum, apo, kjo është Kur'ani, që i zbriti këti njeriu më të madhë, mund këtë natë që ka le, dhe që i ka ardhe si hariq dhe u dhëzim për këtë bo. Kjo me vlut, cili na tradicionalisht në shekuj të bohemi e rikujtojmë e manifestojmë në format e ndryshme, në ka pru, në ka mbajt gjallë traditën fetare. Duhet të kuptojmë që leximi i Mevludit, tradita që na po e marrim sot i madhë e i vogël, gjinit të ndryshme, gjuhë të ndryshme që i kemi këtu, të gjithë nacionalitetet që e fëllë qytet, e kemi për zemër dhe e kemi tradit, pra nuk e kemi pjesë të besimit, të imanit, për të qenë risi apo bidat, por e kemi pjesë të traditës e pandashme të tiveni, qoftë turk, qoftë shqiptar, qoftë bosnjak, qoftë rom, çka do qoftë. Sës është hera parë, nuk është dita parë, nuk është hera parë që përkarnizohet i gjatil, por është hera ndoshta e 500, apo edhe ma shumët. Andaj, si kur që i një mbredhë tu, se pejgamberi a.s. po thotë nuk ka shanca me umbledhë besimtarët në një vend, e në atë të bimë, në atë vend mos t'jenë prezente me laqet e Zotë. Në atë vend ku ka më përmendë Allahu, janë prezente edhe me laqet. Pa dyshim se në mesin tonë, janë me laqet duke shkruj për ne që kemi ardhë në gjamime në dëgju këtë Kur'an, e këtë digjeratë që këtë mbahët, e këto salavate, e këtë me vlud, e këto ilahi, e këtë dua, të gjitha këto në bëjmë bashkë ne, në ullim në një vend ne, bëhët se betë me vludi, me ullë në bashkë me utëbu, dhe me qajtë halët me njëni tjetë. Pa dash me zxatë, se 5 minuta i mbleva, atë që pata me folë, du mja uru të gjithë juve, kremtojeni, shënojeni, në mënyrat të ndryshme, me vludin futjanin e zemrë në kokë të fmive të juji, mështë humbët kjo traditë, ne si prizën s'kena menëm në humbë, sa t'jemi gjallë jo, me mbajtë gjallë traditën me vludit, për mes me vludit, një futë në kokë dashurin e pejgamberit a.s. Kur fmive tanë, jam mbjellin në zemër dashurin e pejgamberit a.s. ati edhe namazi, edhe agjerimi, edhe sadakaja, edhe sinceriteti, edhe fisnikria, edhe besnikria, të gjitha i bëhen farz dhe obligim. Pra të arsye vlezër, du më zxatë ma shumë, një uru të gjithë ju, kremtojeni, festojeni në format e ndryshme, dalojeni këtë natë, këtë ditë, këtë muaj, këtë javë, mëse lenin hares, mëse lenin pa e dalu me diçka, qoftë edhe me fillu me lexu Kur'an, qoftë edhe me lexu një brëshur rëtjetës pejgamberit a.s.
e të tjera e të tjera, edhe në fund pas ngjarjeve që na kanë trondit këto ditë në veri të vendit ton, të republikës ton, të këti veni që është la me gjak, ka gjak akoma të dëshmorëve të martirëve ta, në këtë liri të cilën na kanë sjell ata burra që nuk janë mesin ton, edhe ata të cilët janë prej pjesëtarëve të veteranëve të ushtrisë qendrore të Kosovës, edhe të gjithë kontributit tjerë që kanë bërë kontribut me vite për me shëru këtë vend. Duhet me kuptu armiku, gjakatar, shumë vjeçar, shekullor, sërb, se në këtë vend Allah ka burra, në këtë vend Allah ka trima, në këtë vend ka Allah njerës që e dojnë këtë tokë, edhe që japin jetën për këtë tokë. Ne të gjithë fëmijëve tanë për mes mevludit, kemi mjashtin kokë me dasht atë dhejë, për mes mevludit kemi mjashtin me dasht në punën e tyne, obligime kanë, farze kanë me dasht punën që e bajnë, qoftë qka qoftë, me dasht vendin e vetë, mos me trahtu vendin e vetë, si kur heroi Afrim Bunjaku, për të cilin unë të kërkoj nga të gjithë ju, me e ledzu për shpirtin e ti një elhamë. Amin, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu e pastron dëshmorët, Allahu e takoft me pejgamberin alayhis salam dhe me dëshmorët e tjerë prej atë njasharit e të gjithë të tjerëve. Edhe njëherë urime kjo natë, Allahu xhallashan e bofte me gat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum selam, kryetar, falenderoj për fjalën e rastit dhe me vërtet mesazhet që sado pak do të vlenin për gjithë besimtarët musliman që kjo datë, ashtu si që është sonte 12 Rebiul Awwal, mos harrohet asnjëherë dhe shënohet në kokat tona, ashtu si që patën shënuar babalarë ta, në gjyshe ta në kohët më të vështire, me ato mundësi, me ato pak mundësi që i kishin, ata nuk kanë lënë pa festu në qëfar do forme që ajo ka qenë. Përmendi pejgamberi, kryetari, Besim Fil Berisha, dëshurin që kishin sahabët pejgamberit alayhis salam për të. Prandaj, për të na folë më shumë rreth personalitetit të pejgamberit alayhis salam, dhe kjo dashni që kishin sahabët e tij për pejgamberin alayhis salam, si ka arrit që ta njerës kjo shoqëri të ndryshoj dhe të mos jetë ajo që ka qenë më shumë për këtë. Edhe pika tjera do të na fletë sonte imam i xhamisë Bamirsave, hoxha profesori Nasser Efendi Kasati. Zhefëndim s'ka arrit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që na ka mundësuar sonte të bëhemi, të mblidhemi këtu për nderë dhe për të përkujtuar lindjen e të dërguarit të fundit, të dërguar nga ana e Allahu Gjellëshanuhu Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Në fillim do të mundohëm do të thëmë pikat shkurtra për mos me u zgjeruar shumë sa i përket dilemës në mesin e besimtarve për fat të keqë në kohët e fundit që humbim kohë pa nevoj rrëth asaj se a duhet apo nuk duhet me u festu apo me u kremtue ditëlindja e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Jo të këne, po në mbarë botën islame, është kjo dilemë. E që në realitet, ne kishim pas dëshirë
që në mesin ton të mos ketë dilemat të tila, të mos kemi kundërshtime, të mos shpenzojmë dhe të mos hargjojmë energji pa nevojë. Pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, Allahu gjellëshenhu e ka dërguë që neve mena bashkue, jo mena ndam. E nuk duhet me ubon vetë personaliteti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam për ndarjen tonë. Ne i dim hyqmet apo regullat, dispozita që janë në fejen islame. Asnjëri nuk është që e merë për sipër atë të drejt që me vendos regula, me bë për shembul farza apo gjërat të obligueshme për diken. Kjo nuk është do të thotë e diskutueshme në mesin e asnjërit prej dietarëve, prej ulemave. Por sot më shumë se kur, kur për vrejmë se islami po ignorohet në shoqëri tonë, nuk po jepet hapësirë muslimanëve për me prezentu islami. Ne ende për shembull sot po vujim që fëmia jonë nuk po kanë mundësi në bankat shkollore ato gjërat elementare të fejes me i mësuen. Pra, mësim besimi, edukata fetare nuk po ju mundësot fëmijëve tanë. Edhe në për këto programet e ndryshme, në për televizionet publike, shtetërore, nuk ka hapësirë që ju jipët hoxhallarëve me prezentu islamin që masa populata me e kuptuar. Kështu që është e mirë se ardhme çdo rast, çdo mundësi që na jipët neve me e shfrytëzue për me e prezentu islamin tërsi e në veçanti, për me folë për personalitetin, për biografin e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Për mu nuk është do të thotë për me u diskutu, ose nuk është problematike a me e përkujtu, a me e festu ditëlindjen e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Por është dëshira jonë mënyra, forma që shme e bon. Shumë ma mirë kisha pas dëshirë, jo këtu në gjami, po me ngrit një bin, një trujbun, në qendër aty në Shadërvar, edhe me dalë para masës së gjerë, para atyre që nuk hinë edhe në gjami, e një mundësu edhe atyre me u prezentue Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Jo që ne e respektojmë dhe jemi të obliguar të thirur nga ana Allahu Gjendeshenu me e respektuar, por e kemë në atë bindje se ai është jo vetëm njeriu më i mirë që e ka kriju Allahu Gjendeshenu, por edhe krijesa më e mirë e Allahu të fuqiplot. Pra është më meritori që për to në u bo organizime, të bime madhështore për me folë për biografin e ti, për me e njohë se jemi të obliguar dhe të thiru që na ato me e marë yrnek dhe shembull në jetën tonë, në gjitha sferat e jetës tonë, gjitha lëmi. Laqad kane lekum fi Resulillahi uswatun hasene, thot Allahu Gjendeshenu, ju tek i dërguari, pra tek Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e keni shëmbëllëtyrën, e keni yrnekun, e keni mosrën më të mirë. Jo vetëm në çështjet e ibadeteve, jo vetëm në çështjet e ibadeteve, të adhurimeve, se si falet, që aty nuk ka do të dilemë që duhet me e pasu, po edhe në gjitha sferat e jetës, e kemi yrnekun më të mirë.
Pra atë e ka dërgu Allahu Gjendeshen, na me e pas urnek shambull, nëse dojmë jetë ajon me qenë e mirë, jetë pa telashe, pa probleme, ose me problemet vogla dhe të tej kalush me letë, atër duhet me e pasue rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, për atë e ka dërgu Allahu Gjendeshen. Pra këto gjëra, duhet ti kemi parasysh. E na nuk mundemi me e pasu Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, nëse nuk e njofim atë. E qysh kena me njo, kurse sigur që e thash më herët, në shkolla fëmija jo nuk mësojë. Nuk ka programe në për televizion, nuk ka prezencë mjaftushëm dhe të knatëshëm të gjematit në për gjamina. Elhamdra këto 2-3 vitet e fundit ka fillu e programi i mektevit në për gjamina, por prapë është mundes e madhe që e shfrizojmë rastin të këprin dhe gjithë ata që në ndëgjojnë, të mundohemi të bimë fëmijët në gjamina. Që ajo që ka për ju mungon në përshkolla le ta marim në gjami, le ta marim edukatën fetare, që është në interes të tyre dhe toni dhe të shoqëris në tërsi, sepse në këtë mënyrë na mundemi nga e keqja me shpëtue dhe me shpresuen të mira si në dynja dhe në ahire. Jemi sot pra të tubuar, të mbledhur për me përkujtue lindjen e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam që ka ndodh para 1442 viteve. Pra, më saksisht, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam si pas dhënave më të sakta dhe mendimit shumicës së ulemave pjetare ka lindur me 12 Rabiul Awwal që është muaj i tretë i vitit Hijri. E që në atë ko nuk ka qenë praktik, apo viti Hijri ka fillue pas Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, por muaj e vitit Hijri, apo vitit si pas logaris hënore, ato kanë egzistu edhe mëherë. Pra si Rabiul Awwal ka qenë i njohur edhe në kohën kur ka lindur Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Por si pas vitit që na sot e përdorim, ka qenë dikur rreth datës 20 apo 22 prill, 571. Pra, me përkujtu lindjen e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, që me lindjen e ti, shumë gjëra kanë ndryshue në rrjedhën e historisë së njerëzimit. Pra të arsye ka nevojë na me analizu, me lexu, me studiu dhe me hulumtue biografin, historin, jetën e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam për me përfitue nga veprat e ti, nga punët e ti dhe me pasue na Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Sepse sikur që e thash, ka qenë njeriu më i mirë që e ka kriju Allahu Gjendeshen, krijesa më e mirë Allahu, vula e gjithë pejgamberve. Për to Allahu Gjendeshenu në Kur'anin famlar vëlezër besimtar, në suratul Qalam, Allahu thot, në suratul Nun, Allahu thot, wa inneke la ala khuluqin adhim. Sa në mundu na me lardu Muhammedin sallallahu aleyhi sallam me fjalë tona, duke thur vargje, poezi të ndryshme, Nuk mundemi me lavdue ma mirë se sa që e ka lavdu vetë kryusi Allahu Gjendeshenu, kur ka thonë për te, wa inne ke la ala khuluqin adhim. Me të vërtet ti je në atë shkallën, në atë pjedestalin, në atë nivelin më të lartë morali. Njeri më të moral shumë, asë që ka njohë, asë që nje, asë që do të nje historia njerëzimi. Njerë i zxedhë i Allahu Gjendeshen. E dhjetë kur zxedhë Allahu, zxedhja e ti nuk bëhet për interesa sikur që i bojmë na në jetën e sotit. Bohën zxedhje, bohën do të thotë votime,
bëhen këso gjëra, po jo çdo herë zgjidhen më të mirë. Jo çdo herë. Bile, ndoshta rrallë herë ndodhë më zgjedh, ai që meriton më zgjedh, edhe me përfaqësu popullin në instancat e larta. Por Allahu Gjendeshenu të zgjedhurit e ti i ka zgjedh se ata kanë merituar. Kanë qenë njerëzit më të mirë. Përgjithësi pejgamber e në veçanti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Me moralin e tyre, me sjellin e tyre, me veprimet e tyre, me fjalëve në përgjithësi do të jeta e tyre ka qenë e dallume. Që nga fëmiria e ti është dallu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sikur që e din, jo që ka bon do një të keqë, po as mendja si ka shku, ka qenë i ruajtur, i mbrojtur nga ana e Allahu Gjendeshenu për në ungarku me mision e pejgamber lëkur. Se sot, kur për mërë dikush një post, kur për mërë dhe tot, me menagjue me populatën, për ndëgjën, vazhdim një shtjarë për, a, këtë qështë ka qenë, qëka ka bon, tek ka bon. Tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kanë pas as gjysmën e fjales më të vogër me thonë në kritikë të ti. As për jetën e ti para pejgamber lëkun e mos flasim më në pejgamber lëkun e ti. Pra, e ka zedh Allahu njerë i zedhur e ti me meri. Kur është pitur Aisha radiallahu anha, gruaja e ti, për moralin, për sjelljen, për akhlakun e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, qka ka thonë Aisha radiallahu anha, ka thonë, kanë khulukuhu l-Quran. Morali ti, akhlaku i ti, ka qenë Kur'an. Do të thonë, në një fjalë, ka qenë Kur'an i gjallë Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Ato qka e ka thonë, nuk e ka thonë vetë sa me e mashtru e masën populatën, po e ka thonë me bindje dhe ka qenë i pari që e ka zbatuar. Me e di mirë, populata e Mekës, kur ka ndashme e ndal nga misioni i ti si pejgamber, i kanë ofrue, edhe post, me e bo mbret të tyre, i kanë ofru pasuri, me e bo më të pasur në mesin e tyre, po i kanë ofru edhe themrat më të bukra që i zgjedh ai për me e martuar, nëse e ka mendën të ato si pas tyre. Po pejgamberi sallallahu aleyhi sallam që ka thonë, jo këto që ka për i përmendën, do të thot posti nuk më mashtrat, mali jo, femra jo, po thot me ma ofruhe, me ma mundësue të pamundshme. Qka është e pamundshme? Me ma mundësu djelin me pas namën e djavë, hanën në të majtën, thot une nuk ndana prej kësaj rrugë që e kon filluhe deri ta qesë në kryu. Pra s'ka pas gjo që e ndanë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, syri i ti nuk ka qenë dy njaja, po aje ka pas synimin, ahiretin, sikur që duhet me pas dhe njeri prej neve. E na këtë duhet ta kemë parasysh tek Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, kure përkujtojnë, ta përkujtojnë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam si të dërguar të Allahut, si pejgamber. Thot, Allahu Gjendeshenu për Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, në suratul Kef, në ajetin e fundit, kul innama ana basharun mithlukum, thuaj un jam njeri sikurse ju. Do të thotë për nga qenja ka qenë njeri, nuk ka qenë ndonjë krijesë tjetër. Vetëm se dallimi mes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzve tjerë ka qenë shpallja, vahji që i ka ardhur nga ana e Allahu Gjendeshenu, i dërguar sikur sot që po përmendet termi, i dërguar special prej Allahut, jo për ndonjë lideri shteteve të ndryshme të botës, po i dërguar special prej krijuesit, prej Allahu Gjendeshenu, të cilin Allahu e ka pajis me programin, me Kur'anin familar që sot ne e kemi para durve e që për fat të keq e kemi lënë hares. Nuk e marrin mënyrë serioze me mësu, me lexue, me studiu dhe me përfitue nga Kur'ani. Po, ndoshta në shumicën e rasteve, për Kur'an na vjen men vetëm kur na vdes dikush, e që në realitet nuk duhet vetëm atëherë me e lexu Kur'anin, po duhet sa jemi gjallë me u mundu jetën tonë me ja përshtat parimeve të Kur'anit, se vetëm në atë mënyrë na mundemi me e bon ndryshimin.
Dhe në fond, doktor, me disa pika do të mundohem me qartësue misionin e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Si ka arrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në përmjet Kuranit, që i ka ardhur nga ana e Allahu Gjellëshenu me bën ndryshimin më të madh në historinë e njerëzimit. Na e dim si ka qenë gjendja në Mekë në fillim, kur ka lindur dhe në fëmirin e ti, derisa ka shpallur si pejgamber Muhamedi sallallahu alaihi wasallam moshën 40 vjeçare. Të këqija, dukurit negative kanë qenë përhapura me të madhe. Për shembull, alkoholi është përdorë jashtëzakonisht shumë, sa që nuk është menduar me gjithësh tubim i burrave pa pas alkoholin para ty. Pra e kanë përdorë me të madhe. Prostitucioni, zinaja, mund të themi ka qenë kulminacion vetëm se tashin këtë koja kalon. Edhe atër ka pas shpia publike, sikur sot që jenë hapë për fatë kefë, në qytetet tona që jemi 100% gati musliman, në çdo anë na kanë rrethue shtëpit publike ku shitet nderin në namuzi i femnave tona për fatë kefë. Edhe nuk ka reagim, nuk ka do të të kundërshtim ndaj tyre, po lulëzojnë çdo ditë e matje për ato. Kone pa pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem kanë qenë prezent ato. Zullumi, padrejtësia ka qenë po ashtu në kulminacion. I forti e ka pas drejtën në anën e tij. Ai e ka shtyp të dobët, i pasuri e ka shfrytzuar të varfrin e kështu me radhë. E mos flasim më për atë kryesorën besimin në idhuj që vetëm Mekë në periferi kanë qenë të ngritura mbi 360 idhuj që janë trajtuar, janë konsideruar si zotra, janë adhuruar. Aty ne ju kanë bërë ibadet, kanë prerë kurbana dhe çdo që kanë bërë për ta. Po Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem me ndihmën e Allahu xhelaluhu, me programin e Islamit të Kur'anit, me sjelljen e tij, me vendosmërinë e tij, me imanin e tij, ka arritur që për një periudhë 23 vjeçare sa ka zgjatë misioni i tij si pejgamber, atë shoqëri prej gjithë atyre dukurive negative që kanë qenë të hapura me të madhe, ka arritur me e zbrit në ato përqindjet më të ulta të mundshme, sa që më mandej ka mujtë me ndonë do një rasë që në gishta janë një. Për shembull, alkoholi, jo që ja u ka imponue, po ata duke u bazu në iman, në besim, në frikë në Allahun Gjellëshenu, vetë janë largu, që s'ka sot asë një fuqin në botë që mundet me bërë këtë ndryshim për një kohë këtë shkurë, si ku që e ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Alkoholi është zhduk, nuk kanë guzu më publikisht me e përdojë. Zinaja, po ashtu, qysh ka qenë, mon, nuk ka qenë kur do thëtë para vdekje se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kanë mujtë me pasë rastet të rralla shumë. Zulumi, edhe ajo është du, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është korruptu, mande, nuk ja ka majtë anën të fordi, nuk ka pas standarde të dy fishta sikur që po ka sot nga institucione dhe shtete të ndryshme ndaj shteteve të vogla, të dobta, të varfra, sikur që jemi ne për fat keq. Pra, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja ka dhënë drejtën atij që e meriton, pa marrë parasysh se kush është. Edhe kur e ka merituar dënimin, nuk ka pas kush që ka mujtë me korruptue për me e ndryshuar. Kur ka vjedhë një femër, kanë shku për me intervenu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për mësme a shqiptu dënimin, mësme e marë dënimin e merituar. Çka ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thotë, vallahi, Fatimeja, e din qëfar dashurie ka pas pejgamberi ndaj Fatimes. Thotë, ajo me pas vjedhë, kisha me zbatur ligjin e Allahu ndaj sajnë. Nuk ka familiarizëm, nuk ka intervenim, nuk ka më u korruptu, nuk ka me pare,
në fejen islame kur zbatohet ligja Allahu Gjendeshen. Ndërsa sa i përket besimit, pas atyre idhullve të shumë që janë adhuruë, ma nuk kam bet asnjë idhull përveç besimi në Allahu Gjendeshen. Këtë ndryshime ka ndodhë për një periud 23 vjeqare sa ka zxarë misioni Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në këtu lezër besimtar duhet me marë mësim, me përfitue. Muhammedi e ka bo ato mendimin e Allah duke e praktiku programin që i ka arë nga anë Allahu Gjendeshenu, pra Kur'anin, për cilën kemë nevoj sot na me lexu, me studiu, edhe me përfitu në jetën tonë, parimet e Kur'anit me izbatuar. Dërsa na për fatkeqë që tash, nga përfundimi i luftës e deri sot, po bëhen bi 24 vite. Të këqijat në mesin tonë ku janë, dukurit negative, për fatë keqë, po shkojnë të ushtue, shikojnë e zinan, prostitucioni, droga, alkoholi, hajnia, mbytje, vetë vrasje, gjdo dit e ma tepër po ndëgjojnë. Sebebi o lezër besimtarë është, se po na mungon imani besimi në Allahun Gjendeshen. Aty duhet të kërkojmë ndihmën, mbështetjen në Allahun për me na ndihmue që gjendja jonë me ndryshue, sikur që thot Allahu Gjendeshen në Kurani familjar, inna Allahe la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim. Allahu nuk e ndron gjendjen e një popullit përderisa ai popull nuk e ndron sjelljen e tij. Allah inshallah na mëson me përfitue nga tradita, historia, jeta e Muhammedit alayhi sallam. Ju falenderoj për ndëgjim dhe na bëni Allah ndoshta e kemi zgjat pak pa ashtu ka qenë do të thonë. Falenderoj Hoxhën Nasser Efendi Kastroti për këto fjalë që më vërtet sa do pak duhet të jenë mesazh për secilin prej nesh dhe të mundohemi të praktikojmë jetën tonë, por ato tua transmetojmë, tua komunikojmë edhe fëmijëve tanë dhe të tjerëve të cilët nuk i dëgjojnë. Në vazhdim të ndërun xhamati, padyshim që grupi i imamëve i prezente sonte ka përgatitur një program me mevludi disa ilahi dhe në fund një dua. Do të fillojmë inshallah me izin Zotit këj grup që është i përbërë nga kryemami këshilë për sistemën e prezent Dr. Hanef Njëpistimaj, imami Gjamis Emin Pasha Afës Daut Efendi Lezi, imami Gjamis Tërgjuman Efendi Iskender Shqipron Efendi Saramati, zavënës imami Gjamis Sinan Pasha Ali Efendi Berisha, imami i Gjamis Osmani Radiallahu Anhu Kujtim Efendi Bisimaj edhe muezinim e Gjamis Sinan Kativi kemi këtu Deniz Halajbegu. Pra në vazhdim do t'ilema ta që të dëgjojmë pjesë nga mevludi ilahi dhe në fund një dua për bereqet për gjithë mirë. Urdhërojmë. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
Allah emrin ta përmendim pajandan me nispunën me të gjithë kush borgje ka gjithë sa punë që niset vetëm për hajra الصلاة والسلام
عليك يا شفيع الله زينة الموجودات حضرة نور محمد مصطفى Amen.
الصلاة
Yeah.
مرحبا شفيع الله
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريمة تشوشن فتن فرطيو أي ماذي الزد شنا كدرقوار بيغمبرنا عليه السلام ذن قرآن كفان والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا شفتيمي زوتي تشوفن بموا نديتا شكام ليندو نديتا شدد دس dhe në ditën që do të ringjallëm para Allahut. Salavatet tona qofshin për pejgamberin alayhi salatu wassalam, për cilin i madhi Zot thanë në Kur'an: Ya ayyuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhira. O pejgamber, na të kemi dërguar si dëshmitar ndër njerëz, si hariqus dhe paralajmërues. O Allah i plotfuqishëm, këtë Kur'an i Kerim, këtë Mevlud i Sherif, këto dua, këto salavate, këto ilahi e kaside, ne i bën kabul dhe makbul. Se vapët e këti tubimi, bënë nasib shpirtit të pejgamberit alayhi salatu wa salam, shpirtrave të pejgamberëve të tjerë, vëllezërit e tij, shpirtrave të besimtarve, e posaçërisht shpirtrave të familjarëve tanë që kanë dalë më herët në këtë botë. O Zoti madhreshëm, na udhëzo në rrugën tënde të drejtë. Mos na lako zemrat tona pasi na ke udhëzuar ato me iman. Mos na merr në përgjegjësi nëse harrojmë apo gabojmë pa qëllim. Mos na ngarko me diçka që nuk mund ta përballojmë. Zoti madhreshëm, ndihmoje Islamin dhe muslimanët. Na jep unitet e vëllazërisë të përhershme. Na bashko zemrat tona në punë të hajrit. Ruaje shtetin tonë. Në ndihmo kundër armiqve tu e armiqve tanë. Ruaje këtë popull nga fatkeqësitë natyrore e nga smundjet e këqija pandemike. O Allah, na kënaq me evladët e familjet tona. Na udhëzo në atë që është e dobishme për dunjan dhe për ahiretin. Ndihmoj nevojtarët,
ata që kanë varfri, jep ju idare më të mirë. Ata që janë të sëmur, shëroj ja Rabbel Alamin. Ata që kanë brenga, largoja brenga. E ata që janë të paudhëzuar, udhëzoj në rrugën tënde ja Allah. Ja Rabbel Alamin, të gjithë neve na i fal gjunahet e kabahatet. Na mbroj prej sprovave të dunjas. Na mbroj prej zjarrit të xhehenemit. Na shpërblem me xhennetin Firdaws. Dhe na bën hisedar në shefatin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam në ditën e gjykimit. E mbi të gjitha, na mundëso të jetëm si musliman, të vdesim me iman dhe të rinxhallim faqe bardhë, e gjithmonë duke thënë, eshhedu en la ilaha illa Allah, wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Eshhedu en la ilaha illa Allah, wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Eshhedu en la ilaha illa Allah, واشهد ان محمدا عبده ورسوله بنا ناصف يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه الله يقبل ان شاء الله الله يقبل ان شاء الله كتبت لوتي تلزيم القران Lusim Allah në Gjeneshan që të shpërblej edhe gjithë në gjallarët tanë, edhe juve për kohën që pasë dhe në dëgjua, mirë të akoshim në programet tjera të radhe. Salamu alaikum, rahmatullah. Dhumme salli Allah.